Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Vendos një udrë të copë në këm para gjumit dhe do befasoj një matë që ju jo ndodhë. Hudra është një ilaqë për shdo së mundje, pasi ka shumë veti shëruese. Halicin që përmban hudra mund të jetë katalizuesi parandaluesi ftuhjes, viruseve dhe gripit. Ekstrakti i udhërës është i domës doshëm në trajtimin e kërpullave, mund të apim, por edhe të aplikojmë, pas është shumë efektiv në të duja rastet. është një ilaqë naturala që fuqishëm, sa si mund të aplikohet edhe në këmbëtuaja. Do të ujë shpejt në qërkullimin e gjakut dhe mund të kjetë efektet të dobishme edhe në mushkëri. Nëse përdor një një në këmbë, është shumë më mirë që të ndaloj i ftohjen dhe kodhën. Kjo bëhet nëse presimi mund tjetë i mirë i disa thelpime të ullërës që më pas i përzjeni me pak vajulliri dhe masën e shpërndani në të gjithë pjesën e këmbës. e Shpërndani me kujdes në fund të këmbës dhe kujdesun i qajo të mosë rjetë. Njështë që vuajnë nga pneumonia ose nga qërgullime dhe sëmundje mundje respiratore, si astma, emfizema dhe bronkiti, alergjit, po thuaj se mund të kenë edhe përdorimin e mirë të kësaj recete, në dobi të shëndetit të tyre imun, por gjithashtu përdorimet e hudrës nuk mbarojnë këtu. Êshtë të rëndësishme që të gjithë të mbani edhe hudrën në këmbët uaja në mënyrë që të trajtoni edhe kadhot. Në sëmundjet e lëkurës edhe në plagët kronike të qelbëzuara që shërojnë me vështirësi, hudra aplikohet lokalisht si një përbërës rëndë 2.000 gram thelpi hudhër i përzjeni me gjallëp dhe vaj dhe sa të bëhet një masë homogene si krem dhe vendosin atë mbi plagë 2 herë në ditë në mënyrë që të parandaloni edhe kalot. Kalot në këmbja një nga problemet më të zakonçme estetike dhe konsiderohen në shenjat dhe streset e trashat të lëkurës së forë. Si do qoftë, këtë duhet da dini të gjithë se si mund të ndikoja ajo në përdorimin dhe largimin e këtyre nështë bezdisjeve të erë pas tërshme. Êshtë në fakt një reagimi trupin dhe i fërkimeve të lëkurës me si përfajgjët të forta të tila si këpucët ose mjëndet e punës. Trupi e disa epiderma mund të dëmtohet, prandaj zona ku bëhet fërkimi bëhet me i trash. Në këtë vide të të listojmë disa receta naturale për të eliminuar shpejt kalot në këmbë pa përdorë produkte industriale të cilat mund të kene dhe efekte anësore. Një prejtyre është edhe lëngu i udhërës. Udhra ka veti anti-inflamatore, shëruese dhe antiseptike. Shtrydhë një thelpi udhër dhe e përzjeni me një lukë gjedhe vaj u Masën e përfituar aplikoni në kalo, e buloni me një fash dhe e linit të veproj gjatë gjithë natës. Hudra është një antibiotik natural nga më të fuqishmet që në ka dhuruar në nanatyr. Përdorime dhe sa janë të panumurta, ma gjatë luftës së dytë bëtërore, ushtarët e përdorin atë për të kuruar plagët si pasoj e mungesës së medikamenteve kryesore të cilat janë shumë të rëndësishme. Hudra është e mirë kundër infeksioneve, por edhe në ulljen e tensionit të gjaku. Gjithashtu ajo është ideale edhe në ulljen e kolesterolit, i cili është një ndikues i keq në organizmin e të gjithë atyre personave që janë duke vuajtur. Sidoqoftë, si në çdo rast tjetër, në botë ka edhe përdorime të hudrës që mund të jenë edhe të ekuilibruara. Të primi konsumimi të udhërës mund të shkaktu efekte të dëmshme në organizëm të cilat do t'i mësoni në këtë video. Por që fa ndodhë me organizmin tuaj uaj kur konsumoni shumë udhër? Kjo është një nga këshillat bazë se si mund të përdoni hudhërën dhe pse nuk duhet të egzegjeroni me të. Nëse konsumoni pa kriter, hudhëra mund të shkaktoj disa efekta nësore, si që mund tjenë rezicet për gjakderdhje. Hudra pengon shfaqe e trompozës edhe kjo është një lajmi mirë për njerëzit që vuajnë nga sëmundjet e zemrës. Me gjitha të, nëse ju merë një hudrë ndërkoj që merë një ilaqë e prodhimin e gjakut, kjo mund të rrisë gjasat e një gjak derdje të fort. Nga nga tjetër ekspert të thonë nëse, nëse duhet të kryu një ndëryrje kirurgikale, nuk duhet të konsumo një hudrë për të pak të një avë para shtrimin në spital. Hudra mund të shkaktoj probleme më stomakunë. Nëse konsumoni sasi të madhe të udhërës, do të vuani nga të përzjerat, fryrjet, gazrat dhe problemet të tjera me tretjen. Nëse keni një stomak të brisht, kujdesuni që udhërat të shëqërojë gjithmon me ushqime të tjera. Për post të tjerave, udhëra shkakton e erën e keqe të gojës dhe të trupit. Ajo në lodhjen mara mëndjen, dhimje në kokës, ulljen e sheqernave në gjak dhe mungesën e oreksit. Ekspertës sugjerojnë se sasia e lejuar ditore udhërës, varion nga forma e produktit. Për shëmbull, nëse ju pëlqen udhra e freskët, nuk duhet të konsumoni më shumë se 5 gram. Nëse ju pëlqen ekstrakti i saj, duhet të merë një sasi për 600-1200 mg në ditë dhe jo më tepër. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tukë. Hudra është një nga përbërësit më të mirë që natyra e ka ofruar njerëzimit për të trajtuar shumë probleme. Ka shumë studime dhe artikuj për përdorimin e hudrës si antibiotik natyror. Shumë njerës në vendet të ndryshme të botës e konsiderojnë hudrën si nga dhuratat të natyres dhe për të e përdorin në gjithdo dojë infekcioni ose së mundje. Hudra mund të përdorë në formën e shurupit ose për të trajtuar infekcionet të mushkrive, por edhe për ulljen e rezikut të tumoreve të mushkrive. Por që udhra të krye misionin e vetë kurues dhe t'jede dobishme për shëndetin e njeriut, së pari duhet të dini se përdoret me efikasitet. Në rast të kundër dobi të udhres do të kufizohen dhe nuk do të t'arine rezultatet e pricme pozitive të sajt. Njerëzit kryen disa gabime gjatë përdorimit të udhërës si një mrekulli kuruese. Udhra e përpunuar mund të përdoret vetëm si një dojerëz e gjatë gatimit, por u kuru udhra gatohet ajo u mbet një përbërës të saj aktiv, si që është alicin. Ajo është një aftë e pasur me përmbajtje sulfuri dhe veprona të erë, kur përdorim hudhur të gjatë dhe të pa përpunuar, që mund të kemi prerë ose të shtypur si filim në mënyrë që të lëshoj të gjitha efektet e saj. Por kujdes se alicina është përbëhet me njerë sa po bje në kontakt në ngrohtësin, pranda i udhra e përpunuar në formë pluri ose ruaj të rethat nuk duhet të përdore nukurimin dhe mjekësi. Ka një mënyrë mandët të cilës edhe hudhra është e përpunuar ose nga tuar dhe ruan cilësin e saj maksimale. Konsumimi hudhres në formën e tabletave nuk është i këshidueshëm. Për të shmangur erën dhe shien e fort të hudhres, njësa njëres preferojnë të konsumojnë ato në formën e tabletave, por rruga me shkur të nuk është gjithmonë me mira. Ashtu si që theksua më sipërmë, për të aktivizuar me mbajtjen kuruese të udhrës, është e nevojshme që ajo të konsumohet e freskët edhe të optuzuar. Asë në formën e pilulave e pluri të thatë, nuk mund të krasohen me potencialin terapeutik që ka ajo kur është në gjëndje naturale. Përdorimi udhrave jo të freskëta nuk është i këshilueshë. Dojtë të sigurojni që udhrat jenë të freskëta nëse dëshironi që t'japjen rezultatet në trajtimin duaj. Udhra dhe freshte janë zakonisht ato të njoma me bishta një gjurë jeshile. Si pas të dimeve udhra dhe cilësia e saj duhet të konsumohet për qëdhime shëruese dhe udhra mund tjetë organike. Konsumimi sasive më të vogla të udhres Nëse jeni të vendosër për të luftuar infekciona naturali ma në të dhe të konsumoni sasi të mëdhaja të saj, vetëm një therpi udhur nuk duhet të këtë as një dojë, Problemi efikas, si doza terapeutike e nga mjekët për përdorime të përdiqme të udhërës është nga 2 dhejë në 3 thelpime sotar. Njërës dit ka në domës dëshmërisht shorim nga disa infekcione të rënda pasi ka në ngrën 2 dhejë në 3 thelpi udhër gjdo di. Për vetë fatin se udhërave prunë si antibiotik, nëse përdoni në sasnit të madhe, udhëra mund të dëmtojë florën intestinale dhe të ullë në numrin e bakterjeve të mirar. Ashtu si dhe për gjatë përdorimit të antibiotikve në përgjithësi, trupi i njeriu ka nevojë për sasi të mëdha të probiotikëve për të ruajtur ekuilibrat e florës intestinale ose të zorrëve. Mënyra më e mirë për riborjen e florës është ajo e konsumimit të ushqimeve të fermentuara, të cilat janë të pasur në probiotik. Në këto ushqime përmendim kosi natyral, si dhe turshi të ndryshme, por kryesisht lakrën. Nëse keni të vështirë të gjeni ushqime të fermentuara, mund të konsumoni edhe probiotik nuk duhet të besoni se udhra veprone vetme për të përmirësuar shëndetin e njeriut, për këtë qëdhim duhet të bëni një jetë të shëndechme. Si dhe një dietë ushqimore më të kontroluar dhe vlerat e saj. Një dietë e pasur në sheqerna dhe ushqime të papërpunuara nuk është e këshiluash me përmirë qënje në sistemi të imunitar. Projekte të uaja duhet të mbështeten nga ushqime të cilat mbroj në shëndetin si perimet, frutat, ushqimet probiotike, vajrat të shëndechëm dhe ushqimet me pak protein. Pas si ta digjonit këtë video, dhe juftoj ati bonit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tukë.